ca në Senat, edhe tha në atë seancë, tha që Vučiçi u kryqëzua. Do më thënë, senatorët më tepër i kritikuan Vučiçin. Edhe mitën e semin, kryeministri Albin Kurti tha, shkoj tha në veri tha me kryetarët, të cilët i vendosin në për ndërtesat, në për komunat e tyre, po tha, vetëm tha 20 minuta, 20 minuta para se të shkon e lajmëroj KFOR-in. Edhe tha, kjo në dha shumë problem. Edhe e tëra seancë që ishte në Senat, humbi, do më thënë e humbi kuptimin e saj. Edhe fillua me problemet që i patëm si që e dinta në veri të Kosovës. Na i tham që ja pranuam votat, i pranuam kryetarët, por ta i tham që të shkojnë në dhe një ndërtes tjetër, më shkojnë në ato që janë të komunës, për shemë më s'kemi këto probleme. Mirë po, ato fjallet tona tha nuk shkuan në vend dhe këshu kryeministri veproj në mënyrën e ti. Edhe kjo thaj nuk jemi të kënaqë, për shemë se nuk edhim se që do ndodhë, është gjithë një, do më thënë shdo herë, vije me ndryshime, edhe nuk janë gjatë të sakta. Edhe mandej u folja dhe tjera gjëra se tha për çështjen tha që është kundra dhe medias, tha gjurnalistëve tha, po ka filluar të mbylli edhe programet, televizoret, edhe u fol në shumë gjëra generale dhe kjo ishte edhe ca gjëra tjera. Para një muaj isha në Kosovë, u takova me ambasadorin e Amerikës, me Jeffrey Havnier, ambasador Havnier, edhe të cilën biseduam të njëjtën gjë që u bisedua ambasadori Walker me Escobarin, mirë po ishte një takim në fillim ishte pak si ftohtë për shkak se është gjendja, ashtu ishin të mërzitur me situatën me kryeministin Kurti, të cilën nuk mund të bashkëpunojnë, edhe mirë po me diplomacinë që u mundova të azbuz edhe të t'i flasë se populli Kosovës janë njërës të mirë, njërës që e din deri, tani këtu do t'jetë veqëm një mosmarrveshje, i lutem duroni, se edhe këto nuk kanë shumë eksperiencë në pushtet, edhe Kosova është i shteti i ri, edhe dan nga dalë po mundohen të arrin ato që kanë munduar, mendoni se na jemi demokratë si që mendoni, na rrjedhim për nga dalin për një komunizmi të gjatë të cilët na kanë futur në kokën tonë që vetëm se liria edhe çdo gjë arrihet me anë të forcës edhe me luftë. E prandaj ju lutem them që na shqiptarët u duam, jemi miq edhe mos harroni që i keni shqiptar njerëzit më të besueshëm edhe më dashamirës të Amerikës në Ballkan. Përveç komeve të tjera, po pikë se pare shqiptari që u do më tepër. Edhe këshu e lamë me të mbutë, edhe andej pa më ndej përsëri të takova në Shkup, shkova të ambasade Amerikës, edhe atje pata takim, po ambasadore nuk ishte, ishin ato të qështive politike, edhe filluam të lasin disa për Macedoninë e Veriut, mirë po më tepër ra situata qështja në Kosovë, edhe aty u fillua.